Ne kemi pasur Jo, kthehemi te betimi. Nuk është njëjtë kështu si po thoni. Kështu. Po. A është e vërtet kjo? Dëgjo, profesor. Jo, a është e vërtet kjo? Se Po, ju e keni ashtu dhënë është ka betimin. qenë teksti E, parë i ç'është? betimit. E, të lutem. Por në analiza, Prandaj dëgjo. me dalë edhe me thonë për 2, 3, 4, jo. 3, 4 nuk është e mirë. Profe, s'pe Jo, kupton, profesor. s'pe kupton në esencë Profesor. pak. Mos Jo, u unë bëj Jo, profesor mirë, mirë, nervoz, që a? jo, Jo, nuk është e bashkojmë me Kosovën dhe Shqipërinë. Jo, Se po i unë e bashkojmë ndova shumë shqiptarë, mirë, që po, po që po shkojmë në një. Me radhë, Po e bojmë po, praktikisht, me radhë. profesor. Unë jam që Kosova me qenë e fort, me u përfaqësu, me pas përfaqësuese të fort, jam kombëtare, si të doni, sepse kjo rreth termineve është keq interpretu, kombëtare, seleksion, përfaqësues është e njëjtë. Është shqiptare, edhe Kosovës edhe Shqipërisë. Por me i pas ma shumë nuk Profe. është e mirë, sepse unë mendoj se një e fuqishme është ma me rëndësi, Po, është të profe. mirë të kombit. Kjo, Jo, profesor, jo. për ndryshe, për Një e ndryshe, fuqishme kjo, do të thotë- veç ta dim, Jo, jo, profesor. unë nuk, unë, apo të gjithë ata që janë për një, S'po jam na i sigurt lën që e profe me dojnë, fol, e jo, dojnë, jo, e jo, dojnë jo, edhe jo, Kosovën jo, si... jo, jo, Mana jo, lëge jo, bone jo, profe, jo, s'po na lën me fol. Dëgjoj, profesor. Po. Ne të kishim dashur veç një të fuqishme. Kishim filluar një luftë në Çamëri, në Maqedoni, në Malzi, në Serbi brenda dhe kishim bërë një të fuqishme. Por kur kem bërë vlerësimin strategjik, shife,